Dua të kaloj tek Matilda, zoti Lila mund të më presi edhe pak për disa pyetje të tjera, po besoj ky është versioni që ka dhënë policia, ndërkohë nga krau tjetër e dua edhe zotin Lila ta kem paralelisht, sepse ju e dëgjuat edhe para pak që zonja Blerina përveç se është në një gjendje të rënduar psikologjike mbas gjithë kësaj ngjarje shumë tronditëse që ka ndodhur në familjen e saj, ka humbur bashkëshortin, ndërkohë autorët janë dy fëmijët, njëri prej tyre të paktën edhe tjetri bashkëpunëtor, ndihet edhe pasigurt për jetën. Përveç gjendjes së rënduar psikologjike, ka pasur disa lajme në media sot që ajo është në marrë në mbrojtje nga policia, po zoti Lila mund na e konfirmoi, ndërkohë që unë kam edhe një herë Blerinën, shpresoj në gjendje pak më të menaxhueshme emocionale për të pasur mundësi të komunikoj me ne. Matilda? Po, Jonida, zonja Blerina tregoi që ka qenë dhunë sistematike në atë familje, që prej martesës së saj e deri në momentin që i ndjeri ndëroi jetë. Pra, zonja Blerina ka 27 vjet martes, dhe si ajo dhe fëmijet e saj kanë qenë të dhunuar, gjithë të cilën mund ta tregoj vetë zonja Blerina. E kuptoj, në fakt, Blerinën do doja ta pyesja pak për këtë konfliktin që i ndjeri bashkëshorti juaj ka pasur me vajzën për fejesën e saj me një emigrant. Por edhe këtë konfliktin që siç na e konfirmoi zoti Lila, ai ka pasur atë ditë që është kryer ngjarja me djalin për shkak të papunësisë. Ju sigurisht që keni jetuar aty, dini detajet të këtyre dy konflikteve. Si ka qenë historia e fejesës së vajzës, apo edhe konflikti i kthimit të djalit nga emigracioni dhe papunësisë së tij? Sa i përket fejesës së vajzës, është shumë e vërtetë që kishte shumë konflikt, sidomos me gocën, sepse donte me patjetër që të bëhej ajo fejesë. Ndërkohë që vajza sigurisht që nuk donte, sepse ajo vazhdonte studimet e larta dhe nuk kishte as njohje, as ky me djalin, as djali me këtë, dhe nuk është se kishte prioritet në këtë fazë jetës së saj fejesën, ndërkohë që ajo ishte vetëm në vitin e parë të universitetit. Dhe që aty kishte konflikte, mos marveshje me tjatin, a i ishte natyra autoritare dhe a i ashtu nga kështë mbajtur gjithmonë, dhe më thënë, në zgudzoja do të hapja gojnë për thoshtë a i, që fardoloj vendimit merej. Kështu që ashtu do të vëzhdonte edhe me fmijet, donte të vëzhdonte, dhe goca sigurisht nuk e pranonte. Pse donte ta fejonte? Shumë. Në kuptoj, pse donte ta fejonte? Filloj debati. Po. Atë të vetëm ai e dinte se asnjë arsye nuk e kishte, ndërkohë që vajza studionte dhe ishte një nxënëse me mesatare 9.9. Dhe përveç se donte studimet, kjo kishte të tjera qëllime, pas universitare, tjera, sepse kishte investuar tek arsimi dhe jati i saj ishte në dieni se si po vazhdonte vajza e tij, por ai nuk e di pse donte ta merrte këtë kthesë. Sigurisht unë nuk guxoja të thoj asnjë gjë, sepse unë kështu kisha aq vite që rria aty si e shtypur dhe e dhunuar.